Okej. Ku është vetëbesimi jot para 2 dite që thashë që s'ka shans, o, nuk dal, nuk dal tash. Jo, më thash që s'bë vakime, jo. Jo. S'ka shanse me dal te. Cioè, non esiste proprio. Quindi stai tranquillo. Po me tranquillo jam, ose që do të ndodhi, nuk është se do vdes, jo. Jo, ma devi stare tranquillo, non devi proprio pensare una cosa del genere. As mos e meno. Brikena kujdes mikrofonin. Mentalisht jam. Dush me menu. Dush me menu pozitiv. Ha? Edhe pse unë gjithë menoj negativisht, që të ne kur më del një gjë, kur më del një gjë pozitive, surprizona din. Do të thënë ti duke menu negativisht. Jo, ama në përgjithësi për E vete nxorre kohë, gjithë, e? për shembull menoj them, ok, ku me dal, ku me shku në shtëpi anë knej. A din që të në qoftë se nuk dal, a din kënaqna, surprizona. Se me menu pozitiv, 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 të ne më bo me dal dëshprohesh. Po i bie që je duke menu negativ, pra. Jo për ty, thash për veten tem. Po i bie që nuk dëshpërohesh, pra, po duhet. Qysh? Se e the, se për veten. Jo, unë thash, nga. Jo se dal dhe nuk dëshpërohem. Po po dhe në qoftë se unë menoj me nejt, me nejt, me nejt, të ne dal, a din dëshpërohesh për që ati, qasaj gjëje që ke menua, po kupton? Kështu që unë e gjithë personalisht e menoj të keqen, a din gjithë e menoj të keqen, që të ne me m'dalë mirë, surprizona edhe lumturona edhe knaqna. E nuk e menoj kur të mirën, të mirën, të mirën, që të ne m'del e keqja dhe që rimango male. Kështu që ti meno të keqen për vete, unë e menoj të mirën për ty.